Një djalë nguron në raport me gruan e tij, mu shpesh edhe në rreth kam pas djem që kanë hezitu me ja çu një buqet me lule. Që unë ndoshta E shohin si marre, po. Kanjëherë në do gjona është ndoshta problem mi kuptu ose mi komentu, për shkak se, për shembull, mu s'ka ardhë marre mu çu me bo ushqim për motrat e mia, me qitë kafe për motrat e mia, s'mi marrë as për grun. Edhe as për fëmijën tam, sepse nëse është diçka që unë e konsideroj shumë të shenjtë, është kur ti ke mundësi me trajtu fëmijën tënd, qoftë me ushqy, qoftë me ndru, qoftë me u kujdes për ta. Është po janë do gjona që unë një diçka mendoj, që sa do një mashkull që pastron, edhe 10 mashkull me pastru të njëjtin objekt, e veç një femër me pastru, shkelqen ma ndryshe. Ndoshta që unë du me pas ashtu. Jo, është tjetra. Po edhe pjesa që femnat, për shembull, kërkojnë, okej, unë jam me ndihmu kur është e nevojshme, po për shembull, nëse është puna me kuzhinë, kërkoj një ndihmë prej burrit, kur vjen puna një diçka tjetër, qoftë me rregullu diçka, me bërë diçka, din, është punë e burrave. Po ka dalë se s'po i dajnë punët. Tashti. Ka dalë. Duhet me qenë te pjesa e bashkëpunimit, që tha ma herët, me qenë partner. Qysh je partner? Kur ti kujdesesh për partnerën tonë, për bashkëshortën tonë dhe e je i arsyeshëm, edhe je në një farë forme i kujdesshëm kur është e nevojshme e domosdoshme, po edhe partnerja jote e sheh situatën, funksionon logjikshëm, edhe është e arsyeshme karshi partnerit vet. Se nuk shkon kjo tashti Astrit, krahas të fitu një drejt me një tjetër. Ku jemi të punë, cilën prej punëve refuzon kështu mi bo? Me qi çaj. A di çka, E po tu sinqert. Sinqert për përgjithëna, gjithmonë njet gjanat e imta si krimet më kanë pengu më marr më shumë se sa që tha, ndoshta më shku me bo i punë sa do të rëndshme, të rëndë ose të vështirë. Po çka konsideron ti si krime? Po, nashta më në detaj të vogël, po unë është, po e thon publikisht se di që më përshojnë edhe familja jeme, më sheh bashkëshortja jeme, unë nuk pritoj në shtëpi teme kur gjë me bo. A, ta shpresim. Nuk pritoj. Presim reagim. Presim reagim. Po e them shumë sinqert, unë ndodh kur jam në shtëpi vet, unë jam qaq i pa pritushëm ose qaq që nuk e kam këtë kompleks, edhe jenë mi shti në maqinë tenve, edhe tesha me shti me la, edhe me lëshu me tjerë, edhe me palu krejt, jam shumë praktik. Edhe me fshi e bëj, po është nashta njëna prej gjanave që mu mi ha nervat, jo që s'du me bo, po me shku me largu pluhna këtu, është një detaj që unë e për qejf se kisha bo, po nuk është që se bëj në shtëpi temen, edhe jo veç në raport me partnerin teme, po e bëj në raport me familjen teme, ma gjon, edhe jam person që unë mendoj që një person që nuk e sheh veten në pjesë të familjes, edhe nuk e sheh familjen si vetveten e vet, pavarësisht a është gruaja, motra, nona, për mu nuk e di në çfarë situate ose çfarë gjendje emocionale ka ai si njeri. Sepse nuk është kurrgjë ajo, është kënaqësi mi shërby dikujt dhe mi kontribu dikujt.